Mirëmbrëma të ndërruar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Luciano Boçe. Zotë Boçe, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirë se u gjeta. Partia Demokratike është prejur se ka marrë një rezultat inkurajues në zgjedhjet e kaluara. Ku ishin ju elementet e fitores? Tani nuk mund të them edhe të flas për fitore, pasi rezultati nuk na jep një mundësi të tillë, madje jemi në Durrës, edhe në Durrës kemi humbur, edhe në Elbasan kemi humbur. Në qoftë se i referohemi këtyre ballafaqimeve të kryetarëve për njësitë vendore, por rezultati konsiderohet inkurajues në raport me 2013-ën, në raport me totalitetin e votave që PD-ja ka marrë, pra mbështetjes së votuesit, e cila dëshmon që procesi i ngritjes PD-s është një proces real, i faktuar tashmë dhe në mbështetje, pavarësisht që ne jemi shprehur që kjo mënyrë votimi u dekurajua ose ky sistem zgjedhjesh ka rënë, sepse vota u shit, u ble, u morë në forma presioni, dhune, etj. Dhe pavarësisht këtyre elementve, që vërtet kanë ndikuar në mënyrë thelpsore në orientimin e votës, ne kemi një ngritje e cila është e ndjeshme në raport me 2013-ën, dhe ngritje e cila dëshmon që në PD procesi i, themi, i riafirmimit saj si një force besueshme politike, e cila nesër kërkon edhe drejtimin e vendit, është duke u instaluar edhe në opinion politik, edhe në opinion mbar publik. Dhe një gjë e tillë domosdo që na çon në konkluzionin që kurajo, inkurajimi brenda strukturave të PD-s ekziston, pavarësisht metave që janë vërejtur, meta që do dalin përgjatë një analize, timët kapilare në të gjitha seksionet e PD-s, në të gjitha ato qendrat e votimit. Ne themi që jemi në rrugë të mbarë dhe kjo është pjesë edhe e asaj të çka një opozit duhet të bëjë. Edhe në intervistat tjera jam shprehur, opozita ose të bërit opozit është një proces që ka shumë element, që ka shumë faktor, që ka shumë stacione zhvillimore dhe që në bashkësi, në totalitet, tregojnë që një forcë është në ngritje apo s'është në ngritje. Dhe në rastin konkret, PD-ja ka dëshmuar që është në ngritje, këtu nuk dua dalë në pozitën e justifikusit, por në pozitën e ati optimistit, dhe optimizmi im në këtë rast nuk është që buron nga një boshllik, por nga një realitet faktik, që është numri i votave. Pavarësisht se unë e parathash, ta përkthesh pastaj në përplasje konkrete të njësive vendore, nuk ka pas atë rezultat, pasi këtu i hym një analize akoma më të gjërë që ne e kemi bërë, që e kemi parashikuar, mos harrojmë që ne kemi qenë kundër reformës teritoriale, dhe në ato momente të kundërshtisë tonë, të shprehur hapur, kemi thënë që rezultatet janë caktuar në tavolinë, kemi konsideruar dhe vlerësuar që reforma teritoriale ka qenë një reformë e ndarë në bazë të numrit votave, të marra në njësi caktuara ndër vite, në 25 vite, dhe konkludua në njësi cilat të nuk ndiqnin themi orientimet ekonomike, shpirtërore të zonave të caktuara, dhe kjo shpjegoj që bashki tillat më dha, si Durrësi, Elbasani, Korça, u zjeruan akoma më te me komuna në mënyrë të palogjikshme, duke i bërë zonat industrialo-bujësore mix tyre, dhe duke zvogluar edhe njësi tjera që nuk kanë një përafrim logjik në të qenurit tyre njësi bashkiake, dhe këtu i referohen për shembull njësive bashkiake që buruan nga qarqe si Berati, Gjirokastra, dhe ato që buruan nga qarqe si Elbasani. Për shembull, qargu i Beratit gjeneroi gjithsej 7 njësi bashkiake dhe po kaq përafërsisht kanë dhe qarqet e mëdha, ndërkohë që dihet që popullësia në qarqet e mëdha është 3 herë më e madhe se në Beratit dhe në Gjirokastër. Pra, këto është balancime, tregojnë që mënyra e ndarjes teritoriale ishte një ndarje vote cila historikisht përcaktonte dhe orientimin. Dihet që votuesi në momente caktuara dhe në momente, themi, në thonjza revolucionare të kundërshtimit të votës, mund të lëvizi në trendet 7% deri në 8%. Dhe për llogaritje tregonin që zona tilla me interes ekonomik, si zona e Durrësit, e Tiranës, zona e Korçës, zona e Vlorës,
pavarësisht kësaj lëvizje tektonike që mund të kishte në opinion, përsëri ruante votën në kufit e parashikuar të asaj ndarje që u bë. Dhe Zoti Boçi, nuk mund të them se ndarja ishte arsye kryesore. Nuk mund të them që po, rezultati ishte i vendosur në tavolinë dhe PD-ja ishte dekurajuar në luftën e saj, absolutisht reagimi publik ka qenë i fortë, madje i parathën edhe në ato organizime që PD-ja ka bën, në organizimet e protestave, në organizimet tjera ose në shprehje publike, jo publike, të opinioneve të marra në pjesën e votuesit. Dhe kjo pjesë revolte, e shprehur në mënyrë kaq qartë, e shprehur në mënyra dhe format ndryshme, nuk u përkthyen votë, sepse u vendosën ato barrierat e blerjes, shitjes, marrjes, dhunës, edhe të orientimit të administratës, përdorimit policisë, përdorimit strukturave shtetërore në funksion vetëm reforma territoriale, shkaku i qeveria kaloi në pushime dhe të zyrave të saj dhe u hodhë gjitha në fushat, me gjithë elementët, themi, burimeve njerëzore, financiare, dhe gjithçka që përfshin funksionimin e një administrate, duke e lënë shtetin zbrazur, pra duke e lënë pushim, dhe duke ju përkushtuar kësaj fushate, dhe qëllimi kryesor nuk ishte zgjedhja e drejtuesve dhe zgjedhja e atyre njerëzve që ofronin vizione dhe ide për njësitë e tyre bashkiake, por qëllimi kryesor ishte rikonfirmimi i pushtetit të marrë në 2013-ën, dhe madje unë do thoja që 2015-a vërtetoi në një lloj forme, duke mos e marrë si postulat ose si formulë të dalë nga ana ime, por është një lloj dyshimi dhe vërtetoi në bazë të indicieve të caktuara që edhe vota e 2013-s ka qenë disi votë e deformuar, e vërtetuar në faza caktuara me zgjedhjet që u bën lokale në Korçë pas ikjes së zotit Peleshi dhe që u konfirmuan në mënyrën e blerjes tyre në votat e 2015-s. Pra, kjo është pak a shumë ajo dëshira e madhe e këti pushteti për të marrë votën. Nuk ishte vonja në drejtimin e njësive bashkiake të njerëzve që janë njerëz që e meritojnë. Fakti i kavajës dhe i krujës e dëshmon një gjithë tjilë me rekorde kriminale, janë shprehur tashmë, por ka qenë rikonfirmimi i pushtetit tyre, pra për thënë që ne kemi besueshmërinë e votuesit, ne do vazhdojmë reforma tona, pavarësisht rezultateve tyre, ne do vazhdojmë bëjmë çfarë dua me këtë vend, do vazhdojmë cilemi në mënyrë arbitrare me njerëzit, siç edhe ka bërë dhe siç do vazhdojmë të bëjmë. Do të bëjë, ka arsye tjera për veshtyrën që përmendëm për humbjen? Po sigurisht një parti politike nuk sheh vetëm së jashtmi arsyet e një humbje, do ishte gjë meskine, mediokritet politik, pasi gjithçka duhet bërë edhe së brendshmi, duke gjetur dhe arsye. Së shpejti do të nështrohet një analizë. Po, edhe kjo është pjesë e analizës. Sigurisht, unë nuk mund të them që strukturat e PD-s funksionuan në mënyrë perfekte dhe nuk ka vend për kritika apo angazhimi i njerëzve caktuar në gjitha nivelet ishte në ato, themi, parametra që e kërkon një betejë zgjedhore. Patëm edhe ne këto çedencat tona, patëm diferencat tona në këto angazhime, diferenca që u reflektuan dhe në rezultat. Diku nuk funksionoi mirë struktura, diku, më thonë, njerëz që kanë pas përgjegjësi politike administrative nuk u angazhuan plotësisht në fushat, diku njerëz që janë njerëz të vendosur politikisht në pozicionet e tyre nuk treguan angazhimin, hatërmbetjet, elementët e asaj të mbashtrimit të një ideje që pushteti vjen vetë dhe nuk vjen nëpërmjet një përpjekje maksimale nga strukturat, që duhet rrëzuar, sepse duhet të jetë ajo struktura në ballë betejave zgjedhore, apo pati dhe ide nga kandidatët që mund bënin një fushat përtej strukturave të partisë, gjë që unë e kundërshtoj tërsisht, një ngjizje midis strukturave dhe kandidatëve në tërsi është krejtësisht e domosdoshme për të pasur një sukses të garantuar politik, në rastin kur zbalancohen këto lidhje, edhe rezultati nuk është ai që pritet, madje ka diferenca pas që duken në pjesën e zgjedhjes. Pra, ne themi që do bëjmë analizën tonë, do gjejmë defektet tona, struktura është duke u ngritur dhe nuk po themi që kjo do kohën e durë, janë sprova që tregojnë që diku zgjedhjet kanë qenë efikase, diku zgjedhjet nuk kanë qenë efikase. Apo dhe kemi shkaqime hecet në mirë kuptim të marrjes përsipër të një detyre që në politikë është krejtësisht mbi baza vullnetare dhe ideale.
Dhe në rastin kur themi që detyrat janë mbi baza ideale dhe vullnetare, nuk mund themi që ka shkarkime në një parti politike. Unë nuk jam me këtë parim, jam me parimin e riorganizimit dhe bërjes së zgjedhjeve. Çdo aset njerëzor është shumë i rëndësishëm Parti Demokratike, dhe ai që ka dhënë kontributin e tij dhe s'ka marr rezultatin e dëshiruar, nuk do të thotë që ai është arsyeja kryesore e humbjes, qoftë ai drejtues, qoftë kandidat, qoftë themi pjesë e seksionit si antar i thjeshtë. Ne duhet të shohim se ku qëndron ajo pjesa e mungesës së organizimit ton, dhe nuk mund të nisim nga element subjektiv të gjejmë frekuencën e dëshirave të njërit apo tjetrit për t'u angazhuar, pasi këtu do gabonim plotësisht dhe madje nuk do i shërbenim atij riorganizimi dhe ringritjet PD-s, por do i shërbenim konfliktit dhe rënjes së PD-s dhe besueshmërisë së saj. Pra ne duhet gjejmë elementet organizativ që çeduan në rastin e zgjedhjeve dhe jo themi që fajet janë krejtësisht nominale. Në rastin kur e zbret fajin nominal, atëherë e ke humbur fajin dhe merresh me personin, prandaj edhe ajo ideja e prerjes kokave, shkarkimeve, duke domethënë e tepërt në ligjërim, riorganizimi presupozon që zgjedhjet bëhen në nivel seksioni, nivel grup seksioni, pse jo edhe në nivel dege, gjithkush duhet ta pranojë. Në politikë ka sfida, është një sfidë që nuk e merr suksesin e dëshiruar, mund të zgjidhet një person tjetër që mund ta marrë përsipër dhe ta realizojë. Tha në nivel dege, po mund të ketë në nivel kombëtar, kam fjalën për zotin Basha, do të jap dorëheqjen. Tani rezultatin? Tani këto opsione më shumë janë teorira që i ngjajnë komploteve që vinë së jashtëmi PD-s, me atë dëshirën e tyre që PD-ja gjithmonë të jetë një forcë politike e trazuar dhe ku konfliktet e brëndshme e mbajnë jashtë edhe drejtimit politik të vendit. Dhe nuk besoj që duhet të avancojmë në ide tillë që në çdo moment leadershipi i PD-s duhet ndrohet, sepse nuk pati një rezultat konkret pritshëm nga pjesa e opinionit ose nga pjesa themelore e partisë. Unë pretendoj që një rezultat siç edhe thash nuk është një arsye e veshur tek një person, qoftë ky edhe leadershipi i PD-s. Pasi duket sikur e gjithë vëmendja vërtet përqendrohet në artikulimin e ideve themelore të një force politike, të vizioneve të saj dhe të promovimit të burimeve njerëzore të njerëzve me vlera që ajo i bën, siç është rasti i kandidatëve, por nuk mund themi që humbja dhe fitoria varet vetëm nga angazhimi maksimal ose ai paska qenë maksimal i leadershipit. Çdo element, çdo njeri është në rolin funksionin e vet. Zgjedhjet i ngjajnë një fushë puzzle ku çdo kuadrat ka vlerën e tij në krijimin dhe realizimin e asaj fitores. Dhe askush nuk mund thoj që unë e kam bërë detyrën time maksimale dhe dikush tjetër më lart në hierarki nuk e ka bërë dhe ai duhet t'jap dorëheqjen. Në një analizë serioze, konkrete, secili nga antarët, nga drejtuesit e PD-s, duhet niset nga ajo që ka bërë ai maksimalisht në një situatë tillë zgjedhore. Dhe nëse ne e bëjmë këtë lloj, themi, analize nga brenda, atëherë konkluzioni do jetë i tillë që nuk është ai leadershipi që duhet mbajë ngarkesën e humbjes dhe të fitores, duhet ta mbajmë gjithë në rast se do vinte fitore dhe të dalim në konkluzione të tilla që më shumë e dëmtojnë një forcë politike dhe të vjetë në dyshim ekzistenca ose drejtimi PD-s nga kryetari aktual. Jo për të bërë atë pjesën e apologjisë, do të thënë se nuk ka nevojë për apologji zoti Basha, e ka dëshmuar puna e tij dhe unë do thoja që ka nevojë për një gjë, për ta mbështetur gjithë secilin nga ne. Gjithë secili nga ata njerëz që dëshirojnë që PD-ja të jetë në pushtet, gjithë secili nga ata që janë pjesë e strukturave të PD-s, për të fokusuar të gjithë vëmendjen ton pikërisht në ngritjen e leadershipit dhe jo në goditjen e leadershipit. Jo në çdo moment leadershipi qëllohet me gur ose qëllohet me fjalë ose qëllohet me gur në mënyrë figurative, në çdo lloj forme vetëm e vetëm për të përmbushur egot tona personale, vetëm e vetëm për të shmangur përgjegjësinë e një humbje e cila sinqerisht vjen nga çdo element i vogël, sikurse vjen dhe është pasojë e çdo funksionimi të një elementi të madh në atë ingranazhin politik që është gigant në një forcë kaq të madhe siç është Partia Demokratike. Dhe bëshë është moment të kalojmë pjesën e dytë të misionit, është pikërisht ligji për arsimin e lartë, i cili ka shkaktuar mjaft polemika. Ju e keni ndjekur atë nëpërmjet komisionit medias. Po sigurisht. U duk sikur opozita u angazhua në momentet e fundit, do të thënë, me këtë ligj. Në fakt këtu, po, ka një perceptim tillë
të dëgjuar edhe nga ana ime, të artikuluar ndoshta edhe nga media ose edhe nga diku grupet e interesit. Në fakt ka një mospërputhje me të vërtetën, ky ligj ose projekt ligj ka pas historinë e vet, të ardhjes në komision, të daljes në publik, të ballafaqimit me grupet e interesit dhe në të gjithë këto element ne kemi përcaktuar edhe qëndrimin ton, i cili në konkludim ka qenë aktiv dhe nuk ka qenë vetëm ditët e fundit, por ka qenë në vazhdimsi. Unë këtu kujtoj që në emër të Partisë Demokratike, në momentin që ligji është hedhur në qarkullim, ka pasur një qëndrim zyrtar me deklaratë të bërë personalisht nga ana ime, ku ne përkramim kundërshtit e grupeve të interesit botës akademike në raport me ato të meta që ligji i kishte dhe pjesë analizave tila ka qenë jo vetëm bota akademike, por edhe bota e politikës PD-ja vetë në ato nivele që i bëhet një ekspertize tilë, këtu përmend departamentin e arsimit, pranë PD-s, drejtuesi i cilit jam vetë, dhe në disa takime, në shumë takime, ne kemi marrë në analizë variantet e ndryshme të ligjit, se thash ligji ka historinë e tij të çuditshme, varianti i parë doli në janar, dhe varianti i fundit ka ardhur në prill në komision, në datën 4 prill. Dhe nga janari në prill, ka ndryshuar disa herë pamje për shkak se ka pas interferenca dhe ndërhyrje të grupeve të interesit brenda ligjit që kërkonin që interesi i tyre të ishte i ligjëruar dhe i reflektuar në ndryshimet ligjore të kërkuara dhe këto bën që të kishte edhe një lloj amullie, madje sa në reflektuar. Dhe në qëndrimet tona ne kemi shprehur një gjë të tillë, jo vetëm thjesht që mediatikisht e kemi bërë, kjo është e vërtetë që e kemi bërë, ndoshta këtu media nuk ka qenë shumë, themi, dashamirëse me pjesën e të bërit opozit këti ligji, ka pas një lobim pro ligjit nga aktorët që merreshin me hartimin e ligjit dhe që kishin interesat në ligj, duke bërë edhe pjesën ndoshta të mbylljes mediatike të qëndrimit opozitës, gjithsesi nuk e kemi lënë këtu, ka pas editoriale të shumta nga gjithë anëtarët e departamentit, sikurse nga bota akademike, për të goditur pikërisht metat e këtij ligji, i cili thash në momentin e ardhjes zyrtarisht ti, madje të reflektimit politik, diskutimin në komision, ka qenë data 4 prill. Dhe 4 prilli koincidoi me nisjen e fushatës elektorale, nuk ishte koincidencë rastësore, ishte e zgjedhur nga hartuesit e ligjit me qëllim që të spostojë vëmendja e opinionit publik në drejtim zgjedhjeve dhe jo në drejtim këtij ligji i cili reflektoi përgjatë kësaj periudhe diskutuese që kishte shumë tmeta. Tmeta që u goditën, tmeta që cilat u pretenduan se u rregulluan nga rregullimet dhe nga takimet që u bën me botën akademike, por që në fakt në diskutimet që ne patëm në komision rezultuan që fare aspakt nuk ishin reflektuar, një përqindje e vogël thjesht rregullime të tipit të teknikës legjislative ose lëvizje që nuk prishnin interesat e hartuesve të ligjit u reflektuan ligj, ndërsa vërejtjet themelore të universiteteve të Tiranës, të universiteteve të rrethëve, të grupeve të interesit, forumit për liri akademike, të lëvizjes për universitet, të lëvizjeve studentore ose grupimeve studentore nuk u reflektuan në mënyrë absolute, sidomos ato që kishin bëshin me kreun 12, ato që kishin bëshin me raportin midis bordit administrimit dhe senatit, ato që kishin bëshin me këshillin e fakultetit të shkrirë, me këshillin e profesorve, me organizimin e strukturës brendshme, me kalimin e peshës specifike brenda universitetit nga fakultetit kalimit ke departamenti, të mënyrës promovimit personelit akademik, të drejtave të tij, të drejtave të studentëve brenda ligjit, të mënyrës se si tarifa e vendos studentin shqiptar para vështirësisë për të paguar më shumë para, por që i jep atij një lloj aksesi kredie, që unë do thoja që është një aspekt që konsiderohet pozitiv brenda ligjit, por i papasqyruar në nenet e ligjit në mënyrë të saktë dhe të papasqyruar në garancitë që jep qeveria shqiptare në lidhje me këtë kredi, e cila lëviz në terma tregtar sot, nuk është në terma studentor, pasi përqindja e saj është 18%, është realitet që ka dhe student që e kanë marrë këtë, dhe vendosja në ligj ishte një gjë e mirë, por jo në formën dhe mënyrën si u bë. Pra, pati shumë element dhe këto element nuk u pasqyruan fare në ligj, ne i morëm si vërejtje edhe përgjatë diskutimeve pas zgjedhjeve, sepse edhe kjo pjesa e historisë pas zgjedhjeve nuk ishte opozita ajo që e shtyu ligjin në diskutim në komision, i ardhur në 4 prill dhe kaloi e gjithë politika në fushatë zgjedhore, ligji është sjell për diskutim në kuvend 3 javët e fundit të mbylljes kuvendit, sepse është konferenca
e kryetarëve ajo që vendos futjen në kalendar. Në momentin që futet në kalendar, komisioni nis shqyrtimin e tij dhe ne nuk kemi pas afat të domosdoshëm kohor për të shqyrtuar ligjin duke e thirrur në dëgjesa të gjithë grupet e interesit, pas duke e diskutuar atë në parim dhe duke e diskutuar atë nën për nën. Pra, për dalë tek pyetja fillestare që PD-ja, më thënë hezitoj, të mbante qëndrim, jo në mënyrë absolute, jemi shprehur kundër ligjit. Dhe jo me një deklarat, edhe Zoti Polo ka dalë me deklarat, dhe Zoti Tafaj ka dalë me deklarat, kanë dalë dhe në prononcime mediatike të ndryshme, të niveleve të programeve që ofruan mediat, me pikatore, por në ato nivele që ofruan, dhe më shumë ishin programe që i bëshin promocion ligjit, se sa i bëshin opozit ligjit, sepse në rastin kur mungon opozita, opozicioni bie në nivele, në më thënë, teknike ose akademike. Dhe kjo ishte mënyra e zgjedhjes se si e bëri qeveria për të promovuar këtë lloj ligji dhe për ta paraqitur para botës akademike, para publikut si një ligj që e çon universitetin përpara, që i shërben studentëve, që i shërben pedagogëve, ndërkohë që është krejtësisht e kundërta. Pra nuk u zgjodh kot afati i fundit në korrik i diskutimit të tij, pasi është pushim bota akademike, është pushim bota studentore, e cila nuk reshti së kundërshtuari dhe bota akademike dhe me protesta të vazhdueshme që bëshin pranë komisionit ton, ndërkohë që ata nuk e sillin ligjin komision, ne diskutonim çështje të tjera dhe studentët vazhdonin protestonin para kryeministrisë dhe para kryesisë kuvendit. Ka pasur dhe takim me studentët edhe nga përfaqësues komisionit ton në momentin që ata bënin protestën e tyre dhe do thoja këtu që ndërhyrja e policisë në momentet e fundit ka qenë brutale, u arrestuan dhe një pjesë e studentëve, u mbajtën disa orë në komisariat dhe për fatin ton të keq reagimet jo politike, sepse fill pas kësajt ne jemi deklaruar me deklarat mediatike, reagimet në pjesën e shoqërisë civile kanë qenë shumë, themi, të dobta, ose jo shumë reflektuese në këtë lloj drejtimi, pra në një shtet kur studentët dhunohen, futen, sepse kërkojnë në burg, sepse kërkojnë një drejt legjitime tyre, të drejt që duhet ta sankcionoj një ligj, atëherë gjithçka, do të thonë, duket që ka përfunduar në një lloj junte, do të thënë, jo në termin klasik, por një lloj junte e cila kërkon të vendosë me dhunë vullnetin e saj në çfarë do lloj forme me justifikimin banal që ne kemi forcën e kartonit. Është e vërtet, një majorancë vjen në qeverisje me forcën e votës dhe ka drejtën prioritare që ajo të marrë hapat për të ndërmarrë reforma të caktuara në sektorë të ndryshëm dhe është përgjegjësia e saj për t'i paraqitur. Por jo në çdo moment ose në çdo shërbim ose në çdo fush, ajo mund të jetë e vetmja, të jetë ajo kali betejës. Duhet patjetër të ketë konsensus politik, krejtësisht domosdoshëm, sidomos për ligje të tilla që bëhet fjalë për një të mirë publike, për një qëllim publik, për një shërbim publik siç është arsimi, ku gjithë aktorët politik, jo politik, duhet marrin pjesë në hartimin e një ligji efikas. Dhe jo për bërë atë ballafaquesin, por do sjell shembullin e Kosovës, e cila është në fazën e diskutimit të ligjit për arsimin e lartë dhe që madje nga angazhimi i shpallur dhe i kësaj majorance kërkohet të ketë një lloj parafrimi legjislacioni me Kosovën në të gjitha nivelet e arsimit. Vet ministri i Kosovës së arsimit në takim me komisionin ton deklaroi që edhe ne i jemi futur iniciativës për të bërë një ligj të ri dhe madje në komisionin i cili merret me shqyrtimin, me hartimin e ligjit, ka përfaqësues dy deputet nga opozita, dy deputet nga majoranca dhe teknicien të ardhur nga fakultetet, nga me qëllim që ligji në produktin e tij të jetë konsensual, jo se duhet konsensus klasik i tipit politik, por konsensus për ato ide, për ato funksione që do kenë universitetet brenda ligjit, për ato pasojë që ato do sjellin në botën akademike dhe për botën studentore. Pra nuk u bë kjo gjë, u shmangën të gjitha fazat e domosdoshme, u mbulua mediatikisht me errësirë dhe qëllimisht u soll në ato momente kur u shpërqendrua vëmendja opinionit publik. Ne momentin e fundit politik e kemi shfrytzuar në mënyrë maksimale, në fakt ka qenë insistimi jon, pasi në komision është bërë një luftë shumë e ashpër në diskutimet nën për nën. Dhe këtu pati një defekt që pjesa e kësaj betejë nuk u reflektua, pasi nuk pati prezencë mediatike për gjatë kohës. Debatet kanë vazhduar nga mjezi deri në mëngjesin tjetër, në katër mëngjesit,
dhe diskutimi ka qenë tepër korrekt nga ana e opozitës. Kemi reflektuar të gjithë kërkesat tona për amendime, cilat nuk janë pranuar, amendime që prekin thelbin e ligjit, krahasaj kreun 12 dhe elementet që uni përmenda të bordit, elementet e pozitës pedagogut, pozitës studentit. Këto ishin kërkuar jo thjesht nga ne politikisht, por ishin dhe kërkesat të vet grupeve të interesit dhe universiteteve. Jemi referuar Universitetit Tiranës, Universitetit Durrësit, Universitetit Europian Tiranës, Metropolitanit dhe gjithë universiteteve që dhe Forumit Liris për Liri Akademike. Të gjithë këtyre themi grupeve në tërsi që kishin sjell në mënyrë konkrete vërejtjet dhe kërkesat për amendimin ligjore, si kurse dhe amendimet tonat edhe të karakterit ligjor dhe të karakterit teknikës legislative dhe të karakterit politik, kërkuam që ti imponojnë, por sigurisht ishte ai brutaliteti, ajo jemi, dhe më thënë, ne që kemi votën dhe ne mund bëjmë gjithçka, madje kërkonin me votën të managjonin dhe kohën. Kjo s'është asgjë, ne kemi vendos, ju s'keni drejt kundërshtoni dhe ne kemi qenë shumë konsistent në qëndrimin ton për diskutuar ligjin siç e parashikon rregulloria, siç e kërkon një diskutim serios, nën për nën me gjitha ato vërejtjet tona, pavarësisht pranueshmërisë dhe shkallës pranueshmërisë nga ana e majorancës, e cila mundua vetëm të bëjë këta toleranca termash, tokfjalshash, kalim para të përcaktorit apo të elementëve të tjerë karakterit gjuhësor dhe teknikës legislative, por nuk pranuan asgjë, pasi vendosmëria dhe cinizmi i tyre ka qenë ekstrem në orët që ne diskutoshim nën për nën këtë ligj. Çfarë pritet ndodh në vazhdim, zoti Boca? Tani sigurisht ka një kundërshti shumë të madhe të botës akademike, studentore, e cila do materializohet në fillim vitin akademik. Data e fillim vitit akademik është data 15 tetor, duke sikur kalon kohë e gjatë dhe i shpirti i revoltës ndoshta edhe sfumohet dhe bie, po kjo nuk është e vërtet, pasi ligji do nisë dhe t'jap efektet e ti. Në fakt, ajo që ka pritet të ndodhë, duke sikur publiku e do më njëherë dhe të shoj rezultati negativ apo pozitiv, ligje tila japin efektin e tyre në mënyrë të nga dalt, aq më tepër ky ligj, i cili parashikon që do hy në funksion në faza të caktuara, në pjesë caktuara ti, fillon në më shumë të veproj në momentin e bërjes së zgjedhjeve të strukturave të reja drejtuese akademike të universiteteve, dhe më pas nenet e ti hynë në mënyrë graduale në veprim dhe japim pasojat e tyre, aq më tepër që parashikohet që universitetet si pas kreut 12 kalojnë në një fazë, pas një faze transitore në universitete publike të pavarura, që është pjesë që është goditur shumë edhe nga grupit e interesit dhe nga ne. Ndërkohë që edhe pjesa tjetër e mënyrës së modaliteteve të funksioneve që merë bordi administrimit, që merë vetë senati akademik dhe të konfliktit që ndërtohet midis tyre, pritet të reflektohet pas një viti, pas bërjes zgjedhjeve dhe pas veprimit ligjit. Ndërkohë që është pjesa tjetër që ne e kemi anatemuar në kuptimin e asaj që kemi vënë gishtin mbi plak, është ajo e rritjes së tarifës për studentin, e cila për hir të vërtetës për vitin akademik nuk ndodh këtë vit akademik, sepse është në veprim ligji i vjetër dhe ndarja e kuotave u bë sipas ligjit vjetër. Ktu dua të ndalem të hap një parantezë, sepse pat një vetë lavdërim nga ana e ministrës dhe kryeministrit që ja kuotat nuk u rritën. Po nuk u rritën sepse nuk është efekti i ligjit të ri, por është efekti i ligjit vjetër dhe është matura shtetërore mes si provim hyrës dhe dalës, ajo që përcakton ndarjen e kuotave. Atë që ka dash ta bëjë qeveria me themi në atë keqdashin globale e ka bërë sepse ka ulur kuotat të drejtat e studimit për studentët shqiptar. Sot flasim që kanë mbaruar studimet e mesme, maturën rreth 42.000 studentë ose nxënës, nuk janë student, falni, dhe nga ato do përfitojnë kuota studimi vetëm 18.986, afërsisht 19.000. Më shumë se gjysma atyre nuk kanë të drejtë të vazhdojnë studimet me kuotat e ulura, që i garanton dhe i subvencionon shteti, por janë të detyruar që kjo armat e tërë të dorëzohet pranë universiteteve private. Pra ajo që ne kemi thënë, favorizohen universitetet private. Madje nuk ja kanë lënë akoma ligjit të ri, e kanë bërë që tani me uljen e kuotave të universiteteve publike dhe dorëzimin e kësaj pjese të madhe trive që s'kan tjetër rrugdalje, pasi në programin e qeverisjes së majt para dy vite, shënohesh që çdo i ri do i garantohet ose puna ose arsimi i lartë. Pra këta gati 23.000 të ri
që nuk i garantohet asgjë, ku do shkojnë, do marrin paratë e familjeve tyre dhe do blejnë të drejtën e arsimimit me çmimet e tregut të universiteteve private që lëvizin minimalisht në 1 milion lek për dek pak preferuara, në 2 milion lek për dek preferuara dhe mtej. Pra faza e parë e aplikimit virtual të ligjit të ri ka nisur që brenda aplikimit të ligjit vjetër, që megjithëse e detyron qeverinë shqiptare të mos lëviz kuotat, që i kanë rritur në 40%, ka bërë atë që, më thënë, askush nuk e parashikonte, ka ulur kuotat për studentët që këta të dorëzohen në mënyrë progresive tek pjesa e privatit, gjë që e stimulon edhe ligji i ri, i cili barazon kuotën, pasi është hequr matura shtetërore për vitin pasardhës, akademik 2016-2017, si provim dalës, dhe studenti, si pas tarifës, mund të zgjedhë vetë universitetin e tij, pasi dhe në publik dhe në jo publik, dega ose e drejta arsimimit, e drejta e studimit, ka të njëjtin çmim. Pra do rritet në mënyrë galopante. Dhe mos i bien gjoksit për këtë veprim të ligjit vjetër, sepse është efekt i ligjit Berisha ky, që sot nuk kemi rritje kuotave, por kemi atë ndërhyrjen brutale qeveritare që ul të drejtat, numrin e drejtave të studimit për studentët. Pra edhe në këtë pjesë, ajo që do ndodhi është ajo pjesë që ne kemi thënë që është shumë goditse për familjet shqiptare, për të rritë shqiptarë që nuk kanë garantuar asgjë në jetën e tyre, pak në arsimimi i hap dritare dhe mundësi punësimi, dhe që gjenden sot para dilemës që të vazhdojnë të jetojnë në këtë vend apo të largohen nga ky vend. Dilemë e cila ka marrë një orientim dhe themi një amok psikologjik, që gjithë duan të ikin, gjithë duan të largohen, pavarësisht se shtetet prise vazhdimisht thonë që ne i kthejmë. Dhe ajo dëshira e madhe, domethënë mungesa e shpresës, e cila është e vazhdueshme këtu këne, sepse nuk ka ngjallje shpresë në mënyrën si qeverisë kjo majorancë vazhdon të ngrej këtë valën e kërkesës për eksot. Dhe jo më trit, një pjesë e tyre të mbetur do gjen arsye studimore për t'u larguar, për të paguar të drejtën e studimit diku jashtë Shqipërisë, sepse aksesi është ulur, nuk ka më akses për të rritë shqiptar në vendin e tyre, dhe ata me ato para që do harxojnë këtu mund të shkojnë në diku jashtë shtetit, të bëjnë edhe njëkohësisht të realizojnë dëshirën e tyre për eksot dhe njëkohësisht mund të realizojnë dhe dëshirën e tyre për arsimim të lartë, një pjesë e ndjekin, një pjesë e lënë, varet nga rrethanat ekonomike dhe fati i tyre personal. Pra, fati i trive lihet në dorë tjerëve dhe kjo qeverisje nuk merr asnjë gjë përsipër. Dhe ne kemi goditur madje ky fenomen i cili është i tanishëm në këtë lloj mase do jetë më i madh vitin tjetër, akoma më i madh vitin tjetër. Dhe akoma më i madh pas 3 vitesh, kur universitetet publike të shformohen, deformohen funksionin e tyre, të mos jenë ato universitetet humaniste që kanë funksione tilla iluministe, por të jenë universitete klienteliste që kërkojnë të gjenë treg pikërisht klientin e radhës që t'i marrin atij parat dhe jo të gjenë studentin e radhës që t'i japin atij dije, sepse ky është impostimi që ka universiteti publik si detyrimi shoqërisë për të dhënë dije dhe arsimim. Dhe këta e shformojnë këtë dhe e bëjnë universitetin si një ndërmarrje private ose gjysë private, i cili kërkon të gjejë tregun e tij. Pra, nëse ne flasim për atë konkurrencën që implementohet sipas hartuesve të ligjit, e cila do ndikojë në rritjen e cilësisë mësimdhënies, të cilësisë diplomimit, nuk është ajo konkurrenca e brendshme. Kjo, ose themi ky ligj adreson konkurrencë të jashtme ndaj universiteteve ose ndërmjet universiteteve, dhe jo konkurrencën e brendshme të stafeve akademike që të performohen, formohen, që të japin leksione brillante, që të shfrytëzojnë literaturë bashkohore, por i vendos para botës së tregut për të marrë dhe thithur sa më shumë klientë, sepse përndryshe ekzistenca e gjithë kësaj trupe akademike është e vënë në dyshim, në një investim tërësisht, domethënë, shumë vjeçar të shumë familjeve shqiptare që merren me këtë lloj, themi, profesioni që tashmë është bërë dhe traditë familjare, që është anatemuar dhe nga kryeministri në parlament, i cili ka thënë që universitetet publike janë bë edhe strehet të familjeve tyre, ka nepotizëm. Dhe unë jam habit me një gjë, sepse akademizmi është një tradit i cili për cilët jo thjesht brez pas brezi, por për cilët edhe brënda familjes. Unë jam pjesë e Universitetit Elbasanit dhe kam gati 25 vite që ushtroj detyrën time ose profesionin tim si
pedagog dhe shoh që ajo tradita e mirë atyre familjeve që kanë pasur dikur atë pjesën e aureolës arsim dashjes është përcjell në universitet nëpërmjet përfaqësuesve të këtyre familjeve dhe madje është mbajtur gjallë edhe në trashëgiminë e brezave. Pra, një gjë që duhet konsideruar vlerë, konsiderohet nga kryeministri si antivlerë dhe duhet konsideruar vlerë sepse kjo e nxit atë pjesën e themi përgatitjes. Pra, dalim ke konkurenca, konkurenca është e tillë që nuk e vendos në mënyrë drejtë brenda universitetit dhe nuk stimulon pjesën e mësimdhënies. Pasi kjo pjesë e mësimdhënies dëmtohet nga konkurenca e jashtme. Spostohet vëmendja tashmë e trupës akademike në jo së brendshmi, por së jashtmi dhe trupa akademike është nën presionin që sa student do vinë, pastaj nëse dalim ke sa student do vinë, duhet merremi dhe me anën psikologjike. Studenti preferon një universitet që e jep me vështirësi diplomën apo e jep me lehtësi. Sigurisht rruga më e lehtë është rruga më e shkurtër, çdo individi që kërkon të arrijë një qëllim caktuar. Dhe këtu universitetet që njihen për traditën e tyre të fortë, që janë rigjid në mënyrën e dhënjes së vlerësimit, do humbasin sepse nuk do preferohen. Pavarësisht se sot nëse flasin për vlerë diplome, vlerë më të madhe, se është vlerë morale, e investuar ndër vite, e ka diploma e universitetit shtetëror, dhe nuk e ka ajo e universitetet e tjera, pavarësisht se ke universitetet e tjera ka dhe përpjekje serioze për të konkuruar universitetin shtetëror, ose të themi në termat të ri, universitetin publik, i cili s'do jetë më pas 3 vitesh. Por ama, në opinionin mbar shqiptar, vlera e një diplome e investuar për kaq kohë, mbetet e këtij universiteti publik, i cili pas 3 vitesh nuk do jetë më publik, por publik i pavarur. Në qoftë se dalim ke kjo pikë, pasi ka shumë gjëra për diskutuar për ligjin për arsimin e lartë, dhe ndoshta krijon edhe atë pjesën kaotike të debatit ton, por dua të ndalem tek pjesa e kalimit pas 3 viteve. Ka një lloj hileje tjetër nga ana e kryeministrit dhe themi dhe e përfaqësuesve të tjerë qeverisë, pasi në seancën e fundit të parlamentit asnjëri dhe as tjetri nuk e artikuluan tërësisht këtë perspektivë të madhe, këtë universitet të së ardhmes. Ministrja në fjalën e saj nuk e përmendi fare kapitullin e 12, fare. Në asnjë gërm dhe asnjë fjalë saj. Nuk e përmendi universitetin publik pavarur, e shmangu totalisht. Ndërsa kryeministri në fakt me këtë term mbylli thjesht fjalimin e tij për t'i dhënë vlerë sepse e kishte një rrëmuj të madhe duke marr pjesë nga raporti i reformës i komisionit, raporti final për nxjerr pjesën e mbylljes universiteteve private, ishte thjesht një retorik boshe dhe në fund dha një term që ky universitet është universiteti që do sjellë revolucion. Ndërkohë që vetë në tekstin e reformës është përcaktuar që do jetë universiteti i Sardhmes. Dhe nëse bashkon ligjin me tekstin e raportit final të reformës, të gjitha universitetet publike detyrohen që pas një afati 3 vjeçar, 2 vjeçar të kthehen në publike të pavarura. Dhe kjo koincidon me vitin 2017 dhe efektet do jenë pas 2017-s. 2017-a është vit zgjedhor. Pra, efektet negative që ne i deklamojmë vazhdimisht nuk do jenë të ndjera për gjatë këtyre 2 viteve më shumë, por pas 2017-s, pasi të ketë kaluar dhe lumin e vështirë të zgjedhjeve të 2017-s, sigurisht me përpjekjen që ata e kanë së brendshmi për të afirmuar këtë lloj pushteti dhune dhe një herë tjetër. Por që sigurisht unë shpresoj në opinionin publik, në votën e votuesve për mos ta lënë. Pra edhe këtu ka një hile të madhe. Pra, edhe fjala e kryeministrit ishte e tillë në shmangje, nuk solli asnjë argumentim pse do jetë revolucion dhe pse janë të sardhmes. Ndërkohë pse detyrohen të gjitha universitetet publike, askush nuk e thot. Pse detyrohen? Mund të ketë universitet publik, jo publik dhe konkurenca midis tyre, mund sjelli dhe universitete tipeve tjera ka, po ka tipit fondacion që janë suksesshëm. Zonja Këshillit Mirë është universiteti tipit fondacion që ekziston si model edhe për te Shqipërisë. Ekziston në hapësirën europiane, ndërsa modeli që ofrohet i universitetet publike të pavarura nuk është model që ekziston, nuk është model që ka provuar, që ka sukses, nuk është model që i përshtatet hapësirës europiane. Unë kam sjell shembullin e deklaratës i Erevanit, emiratuar në maj, dhe kjo deklaratë e bën kuadrin e marrëveshjes dhe të anëtarëve të marrëveshjes Bolonjës, i detyron të gjithë anëtarët të parafrojnë legjislacionin me vendet e BE-s dhe kërkojnë që në korrik
korrekt jemi, të jepet një raportim në lidhje me këtë lloj parafrimi. Ky ligj nuk e parafron, e largon, sepse ligji në thelb ka ndryshimin e modelit të universitetit nga publik, publik pavarur, terma që s'përputhen me njëri tjetrin. S'mund të jesh dhe publik dhe i pavarur, se është absurditet. Universiteti nuk mund të jetë i pavarur, është autonom, kështu e përcakton kushtetuta. Dhe kushtetuta është shumë e qartë në termat e saj. Prandaj edhe bota akademike thotë që jo vetëm që s'është i pavarur, por shkelet autonomia dhe liria akademike, që janë dy dimensionet kryesore të një universiteti. Dhe prandaj ata kërkojnë që ky ligj të rishihet dhe prandaj ata anatemojnë dhe godasin kryesisht pikërisht kapitullin 12 që i detyron universitetet publike. Ndërkohë, për universitetet jo publike le një klauzol. Edhe këta mund të shndrohen në momentin që mbushin parametrat dhe në momentin që duan, pasi mund edhe mos duan. Dhe fazan tranzitore, trevjeçare, mund të jetë shumë benefitare për universitetet jo publike, pasi marrin një numër të madh studentësh, marrin fonde publike që është mohuar nga kryeministri, si marrin nëpërmjet kërkimit shkencor, aplikimit në agjencinë e kërkimit shkencor, gjë që nuk ndodh në vendet europiane, një universitet jo publik mund të marrë fonde të tilla vetëm në rastin kur studimi i tij ka impakt të madh kombëtar. Vetëm atëherë agjencia e kërkimit shkencor aprovon dhënien e fondeve për kërkimet që bën në universitete jo publike. Pasi të gjitha fondet janë të destinuara për universitetet publike. Pra, edhe në këtë rast, universiteti jo publik vendoset në raport më privilegjuar në raport me publikun. Pasi ky po doje ndryshon statusin, po do jo. Po të shofi tregun që i përshtatet e ndryshon. Dhe momentin që bëhet i tillë publik, edhe ky i pavarur merr dhe fonde të subvencioneve për student nga qeveria nëpërmjet degëve të mbrojtura, prioriteteve, ekselentëve etj etj. Pra bëhet i njëjtë me publikun. Ktu është edhe ajo pjesa e mospërputhjes së interesit akademik të botës së universitetit publik me botën e universitetit jo publik. Është ndërtuar një lloj konflikti artificial që nuk ka pas ekzistuar më përpara. Pasi në fjalën e tij ose në artikulimet e tyre ka një kontradiksion shumë të madh. Nga një anë kryeministri dhe ministra godasin universitetet private për ato efekte negative që sollën për diplomimin e shqiptarëve dhe nga ana tjetër e konsiderojnë të përkëdhelurin e tyre. Pra, nuk ka sens kjo pjesë dhe duket sikur ajo pjesa dhe si që është në të vërtet, bëhet thjesht për propagandë dhe për të dhënë arsye që opozita në kundërshtimet e saj nuk ka drejt, sepse stimuloj universitetet private. Ndërkohë që universitetet private merrin vetëm 15% të kuotave të studentëve. Po bëj një krahasim, cilin ju referova, qofse sot të drejtat e studimit për trinjtë shqiptarë janë 19.000 986, 18.986, afër 19.000, në vitin 2013-14, që ka qenë viti i fundit i qeverisjes PD-s për dhënë të drejtën për dhënë kuota, për të miratuar kuotat e studentëve, ka qenë 32.000 për 3. Dhe pjesa e mbetur shkonte tek universiteti privat. Ndërsa sot, mbi gjysma, duhet shkojnë ke universiteti privat, pra duhet i nështrohen atyre daljeve që kryeministri i shan dhe i anatemon. Në raport me atë kërkesën e madhe që Shqipëria ka pas për të rinjtë arsimuar, duke ditur që ne nuk kemi nivelin e Europës për 1.000 banor për njerëz me shkollë të lartë. Pra, kjo është kërkuar që të arrijesh nëpërmjet masivizimit. Po, okay, jemi dakord që masivizimi stopohet, por jo të përgjysmohet, jo të ngurtësohet, ai të vazhdojë duke rritur njëkohësisht cilësinë, sepse filtrimin e studentëve cilësisë nuk mund ta bëjë qeveria. Filtrimin e bën universiteti. Nëpërmjet krijimit standardeve të brendshme të mënyrës së dhënies së diplomës dhe mënyrës së dhënies së themi të drejtës për të vazhduar ciklet e tjera. Pra nëse universiteti reformohet së brendshmi duke vendosur standarde, atëherë edhe filtrat do të jenë më të mëdha. Hyn vërtet 100 student, por ama diplomën e marrin 50. Pse? Po ka filtra serioz. S'mund ta bëj qeveria që në fillim thotë jo, nuk do shkojnë 100, do shkojnë 50. Pse? Po s'kan mesatarë. Kjo është krejtësisht e pa drejtë dhe elementi i vendosjes së mesatares si element të themi filtri për trinjtë shqiptar në 2016-2017, jo këtë vit se ishte matura shtetërore për sërim mes, e dëmton jashtë mase dhe e shformon arsimin para universitare. Pasi një nga vërejtjet që ne kemi dhënë është që ky ligj nuk raportohet me sistemet e tjera. Përdor dhe koncepte që nuk janë brenda ligjit për sistemin para universitar, është koncepti i ndihmës mësuesit,
që ekziston në ligjin për arsimin e lartë dhe nuk ekziston në ligjin për arsimin parauniversitar. Dhe madje ky krijon një lloj ndarje aq të madhe pasi vetë ligji për arsimin parauniversitar është amenduar para 3 muajsh dhe ka kërkuar që të ruhet sistemi i vjetër 5+4 kur Europa e ka 6+3 dhe që do ishte një hap që rakordonte ligjin e sistemit parauniversitar me ligjin për arsimin e lartë, gjë që u bë që ka krijuar diferencën. Aq më tepër efekti i vendosjes mesatarës e shformon, si e shformon. Matura shtetërore vendosi një lloj drejtësie të pavon më parë që nota 10 e marrë në gjimnazin e Durrësit nuk është e njëjtë me 10-ën e marrë në gjimnazin e një qyteti periferik, pa përmend askënd sepse diskriminoi në këtë rast, ose e marrë në komunën X në shkollën, kërkesa llogaris ka shumë diferenca, mënyra marrjes notës ka shumë diferenca, sikurse nënta e Durrësit nuk është e barabartë. Vetë matura e balanconte një gjë tillë të vlerës mesatare sepse ishte provimi në mes të koeficientit pikëve dhe e detyronte studentin që të kryente edhe të merrte edhe fusha specifike të thelluara, gjë që s'do t'i marri tani, do fokusohet vetëm tek mesatarja. Mesatarja ka trysninë e vet, mënyrës marrjes së njohjeve personale të ambienteve të vogla, ku njerëz që nuk e meritojnë 10-ën do vinë me mas me mesatarën 10 dhe njerëz që kanë luftuar dy herë më shumë se sa ata mund ta kenë 9.9 ose 9.8, sepse konkurenca brenda gjimnazeve cilësore është më madhe se sa jashtë atyre cilësore që janë pak cilësore. Sepse këto disnivele të arsimimit në Shqipëri ekzistojnë për shkak të shumë rrethanave që janë pjesë e historisë sonë, por që janë realitete që do rikthehen edhe një herë tjetër dhe trysnimi për mesatarën do jetë, domethënë, absurd, sepse nëse nxënësi sot ka kërkuar minimalisht kërkoj, nesër do kërkoj që pesa e tij mos jetë 5, po të jetë 6, sepse është kufiri i fundit që penalizon atë për të vajtur në universitet. Edhe nëse kufiri bëhet 7, tendenca e trysnimit do jetë për 7, pra shformohet komplet gjithaj investim që është bërë në sistemin parauniversitar. Është arritur një status quo e cila jepte një vlerësim, themi, kuazi objektiv, jo plotësisht objektiv, por ama kishte filtra frenues edhe për mësuesin, edhe për nxënësin. Këto filtra janë hequr tani dhe gjithçka do shpërthej në një presion ku nxënës familjar do kërkojnë që fëmia i tyre të vlerësohet në kufirin e fundit për të pasur drejtën e arsimimit. Pra, ky ligj sjell shumë pasoja. Dhe për të folur për pasoja, siç më tha edhe një profesor në një bisedë djeshme telefonike, tha Luciano, sa herë shoh tha aq më shumë të meta gjetha, sa herë shkund këtë ligj tha aq më shumë pluhur nxjerr ky ligj dhe aq më shumë i dëmshëm është ky ligj. Pra sa më shumë thellohemi në analizën që i bëjmë këtij ligji, aq më shumë dëme. E keqja është që ka një lloj, themi, shtrirje kohore të dëmit për të arritur pikën kulmore të dëmit, që më i madhi do jetë pas 2017-s. Dhe në këtë hapësirë kohore luan kjo majorancë, siç përdori ligjin e vjetër për ta pretenduar që janë efektet e ligjit të ri që ne sritëm tarifën e studimeve, po kështu me propagandë do mundohen të mbyllin edhe gojen e publikut studentëve në tetor dhe të pedagogëve në tetor. Dhe nëse dalim tek pedagogët, sot gjenden në një pozitë të themi pas miratimit të ligji më diskriminuar se kur, nuk kanë më të drejtë vendosje, nuk kanë organe që marrin vendime në emër tyre, në emër të interesave tyre akademike, siç kanë qenë këshilli i fakultetit, siç është senati, por senati ka rënë nga fuqia dhe kompetenca, pasi konkurohet nga bordi i administrimit, dhe siç do jenë komisionet promovuese, komisionet e etikës, komisionet e tjera që ndërtohen brenda senatit, madje me mandat më të kufizuar se sa vetë antarët e senatit. Qofse një antar senati e ka mandatin 4 vjeçar, antari i komisionit e ka 2 vjeçar, mënyrë absurde, pa shpjegueshme nga profesorësit e ministrisë. Dhe pedagogu nuk e gjen veten as tek senati që mbron interesat e tij, nuk e gjen veten as tek fakulteti sepse nuk ka as këshillin e fakultetit, nuk ka as dekanatin si organ kolegjal që të ketë fuqi vendimmarrëse dhe nuk e gjen as tek departamenti që bëhet vërtet njësia më kryesore, njësia ku orientohet që konsiderohet nga artusit e ligjit si orientimi më europian i ligjit. Është vërtet që departamenti është njësi kryesore e universitetit, ku zhvillohet edhe jeta shkencore dhe akademike, por ne flasim për departamente të mëdha. Sot Europa i një departamentet me antarë mbi 30, ndërsa ligji parashikon që një departament përbëhet nga 7 antarë. Dhe thelbi departamentit është grupi mësimor shkencor, e thënë në gjuhën akademike katedra. Çdo departament përbëhet nga katedra. Ligji aktual i arsimit lart
e lënë në mënyrë të hapur zgjedhjen e grupit mësimor. Nuk e detyron, në fakt duhet ta detyroj, sepse autoriteti i drejtuesit katedrës është shkencor. Drejtuesi i grupit mësimor ose katedrës bëhet autoriteti më i lartë shkencor, që ka titullin më të lartë, që ka përvojën më të madhe, dhe është ai që vendos parametrat shkencor. Ndërsa shefi i departamentit zgjidhet nga anëtarët në mënyrë subjektive dhe kur janë 7 anëtar, 3 i kam shok, 2 i kam armiq kundërshtar, një është i paaft dhe kjo stimulon daljen e një personi jo real në drejtim departamentit i cili merr kompetenca shumë të mëdha për promovimin e personelit, për marrjen e personelit, për shkarkimin e largimin e personelit në mënyrë krejtësisht subjektive mund ta bëj dhe të organizimit të punës dhe të prioriteteve të projekteve. Aq më tepër që ky shef departamenti do ketë edhe atë themi pjesën e mbështetjes kraut politik financiar që do jetë administratori i departamentit. Dhe administratori në bashkëpunim me shefin e departamentit, me pak trysnim politik nga kjo qeverisje që kontrollon të gjithë setin e agjensive që përcaktojnë vlerat e projekteve, vlerat e departamenteve, vlerat e programeve, sepse Agjencia Sigurimit Cilësis, Agjencia Financimit të Universiteteve, janë thjesht drejtori ministrore që ushtrojnë pushtet politik në përmjet njerëzve tyre për të selektuar departamentet, themi projektet, për të selektuar çdo gjë, dhe me pak mbështetje nga këto agjenci, këta drejtues mund bëjnë nam politik brenda universiteteve duke goditur njerëz për arsye politike, për zili personale, për inate personale. Dhe sot pedagogu nga mbret i lëndës ti, se vërtet në thonjza ka qenë zotrus i lëndës ti, ka qenë ai që jep të opcionet për ndryshimin e kurikulave, të programeve, të literaturës, ai do bëhet një vasal i vogël i departamentit, dhe ku do dorëzoj jo vetëm krenarinë e tij, po do dorëzoj edhe njohurinë e tij, pasi nuk do jetë njohuria ajo baza që mbi cilën ai do vlerësohet, por do jetë lidhja personale dhe lidhja politike. Dhe kjo është një nga ato shqetësimet tona më të mëdha, që kjo qeverisje me këtë ligj merr në kontroll gjitha universitetet. Sepse është ajo që i vlerëson, që i quan universitete, është ajo që ja zbret statusin nëpërmjet agjencive që i ka temëruar me VKM dhe me vendime ministri. Nga universiteti quan kolegje. Është ajo që vendos që numri i profesorëve, një ligj që përcakton këshillin e profesorëve me një numër caktuar, nuk e kam parë në një vend botës. Duhen 18 profesorë që të kesh këshill profesorësh. Sepse universitete publike të tjera të rrethëve nuk e kanë këtë lloj mundësie, prandaj është vendosur një gjë e tillë. Pra janë këta që vendosin hapjen e programeve, këta që vendosin që një fakultet të ketë të treja ciklet e studimeve, edhe bachelorin dhe masterin dhe doktoraturën ose jo doktoraturën. Sepse është Agjencia Sigurimit të Cilësisë. Ajo që e përcakton dhe akrediton këto programe, janë përfaqësuesit e ministrisë, përfaqësuesit e shtetit, ata që vendosin që do jetë kjo doktoraturë në Universitetin X, apo s'do jetë në Universitetin dhe do jetë në Y-in. Janë këta që vendosin gjithçka. Dhe cila është pasoja, meqense kaluam në temën e universiteteve të rrethëve, dhe Durrësi ka interesin e tij se ka një universitet relativisht të ri në raport me universitetet e tjera, por që është ndër më të rrezikuarit në themit skalionit parë për të kaluar nga universitet në kolegj universitar. Dhe kalimin kolegj universitar bëhet sepse nuk akreditohet programi i doktoraturës, sepse nuk akreditohet departamenti, nuk akreditohet fakulteti, pra gjithçka është në dorë të një piramide shtetërore. Dhe në fund fare, një universitet i cili humbet statusin dhe shndrohet në kolegj universitar, nëse brenda tij mund të ketë disa degë të mbrojtura, prioritare, siç janë mësuesia, themi këtu detaria ose inxhinieria navale ose diçka që lidhet me specifikën e Universitetit Durrësit, ai humbet edhe kërkesën në treg. Ai është hedhur në treg pa mbrojtje nga ky shtet, pasi ai nuk e mbron. Dhe studenti ose fëmia im, fëmia i çdo shqiptari, në vend që kërkoj një diplomë që shkruan në kolegj, do zgjedhja atë që shkruan në universitet. Sa do i dobët jetë ai, do zgjedhja atë sepse në diplomën e ti, ai do dali që ka mbaruar studimet në universitet, dhe jo në kolegj. Dhe termi kolegj universitar ishte një shpikje e këti ligji, me qëllim ulljen e statusit të universiteteve, të rrethëve, që raporti final i reformës i quan të shumët, është absurde kjo, i quan të shumët në numër, dhe që duhet patjetër të mbyllen këto universitete. Në konkludim, me shumë butësi, raporti e theksonte që
si pasojë e veprimit të këtij ligji, pas një afati 5-6 vjeçar, një pjesë e këtyre universiteteve publike që zbresin në kolegje universitare do mbyllen. Po s'është një tragjedi e madhe, sepse sipas këtyre zotrinjve, këtë e kompenson universiteti jo publik, ose ai publik privat i pavarur, po tamam privat, sepse publik dhe privat janë ato, pavarësisht se s'është as publik as privat, s'është miks midis tyre, do jetë ai që do kompensojë këtë pjesën e dëshirave të trinjve shqiptar për t'u arsimuar në mënyrë cilësore. Pra gjithçka është një pasojë e cila sigurisht është e parashikuar. Sigurisht dikush mund thoj edhe të kundërtën e opinionit tim për gjitha këto pika që unë trajtova, por ama baza e zvërtetës, nisja nga ne e bëjmë konkludimin ton, është pikërisht nga realiteti universitar sot dhe nga mënyra se si do vinë pasojat e këti ligji që unë e kam konsideruar një ligj që i cili si pas Ramës ka çelësin e zgjidhjes së gjagjëzës së Sfinksit, por që ka brënda edhe mallkimin për universitetin publik. Dhe zhdukja universitetit publik për mua është gjëja më negative që mund t'i ndodhi një arsimit lartë në një Republik X, siç është Republika jonë. Zë Bosko, në falenderoj për këtë sfjegim të gjatë dhe detajuar në ditë me ligjin e arsimit lartë. Falenderoj dhe ju. Të nderuar të shikues, ky ishte këmëvërshim për sot. Ishim me deputetin participatike zotin Luciano Boçi për diskutuar në lidhje me rezultatin e zgjedhjeve si dhe për ligjin e arsimit lartë. Unë lë takim sërish në misionin e ardhshëm. Bashk, natë mirë.